Jo, unë du të falemderoj shumë trajnerin Silvinën që më ka dhënë këtë besim. Shpresoj që ta kem me fytyrë të bardhë, më thanë që të kam shpërblyer besimin që më ka dhënë. Dhe shpresoj që të jem për shumë vite në kombëtar dhe mundohem që t'ia shpërblej tonë këtë kombëtar që më ka dhënë mundën. Jo, gjatë gjithë lojës mundohet që ti më ndihmoj, të më japin këshilla që të më bëjnë mua lojën më të kollajt. Dhe faleminderit shumë. Qen shumë të luj pas, do të thonë sulmuesve, të bëhet krijojmë raste që të bëjmë gol.